Po e zomë, ne kemi pasur qëndrimin e De Gaullit, i cili ka qenë kategorik që që Britania të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Ai ka qenë absolutisht kundër dhe ai ka paramendu një BE në marrëdhënie harmonike me Rusin dhe pa prezencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, kur ka ardhur situata që unë e kam thënë edhe në një emision këtë të jo, shpeshherë vendimet që janë marrë ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë mbi Evropën kanë qenë më të mira se sa vetë të shmorë në konsiderat qëndrimi disa shteteve evropiane. E kemi rastin e pas luftës së ftohtë kur Britania, Margaret Thatcher ish kryeministja Thatcher dhe François Mitterrand ish presidenti i Francës, kanë qenë kategorisht në mënyrë kategorike kundër bashkimit të Gjermanisë. Një pro këtij qëndrimi, thotë edhe Gorbaçovi në intervistat e veta, thotë për mua ishte shok ajo kur ndëgjoja qysh dy përfaqësues të vendeve të BE-s e kundërshtonin atë që e lejonte Bashkimi Sovjetik. Cila është arsye që e kanë kundërshtuar? Frika e këtyre vendeve se po krijohet përsëri një Gjermani e fuqishme në qendër, po krijohet përsëri një Gjermani e fuqishme ekonomikisht, politikisht. Për këtë se ka pasur gjithë. Do thotë, edhe vetë vendet e Bashkimit Evropian në historikun e tyre kanë pasur dyshime ndaj njëra tjetrës, se kanë parë me skepticizëm rritjen e rritjen për protagonizëm vionante. Dhe që siç e mora shembullin e lojës dinake, po e quaj kushtimisht dinake, të presidentit francez që po thotë, "Okej, me tërheqjen e mburojës amerikane bërthamore, Franca mund ta bëjë këtë, por ju evropian duhet të investoni që të shndroni mu në superfuqi nukleare, të BE-s. Gjë që për mendimin tim vështirë se do të pranohet nga vendet e tjera.